Dallëndysh e ullu me pushue. Kështu e ka pagzuar koncertin vokal instrumental Bashkia Shkodrës, organizuar në homazh të aktorit Beb Shiroka në 80 vjetorin e lindjes së tij. Si po të duket, më zënë, a? Shpa s'ka përfërë në zëti komandant. Po vërtet, tjetë që mëne gjithë kjo bina? Jo, që në që mëne vese. O, oksidenti, i thot, piano. E dhe në që, kështu duhet e themi. Piano, kjo, a? A, se. Piano. Emra të njohur të muzikës klasike, si bas baritoni Frano Lufi, sopranoja Mariana Leka dhe mezzosopranoja Vikena Kamenica, shoqëruar nga mjeshtrat në violin e parë Aleksandër Qyteza, violin e dytë Anton Kaftalli, viol Ilo Kanani, violinçel Hajredin Hoxha dhe organo mysafir i ftuar nga Italia Marco Granata, dhuruan për të pranishmit, interpretime brillante dhe momente të mbushura me emocione. Spikaten Stabat Mater, skena dhe aria nga opera Attila, Zingareska e tjerë. Vetë protagonistët e kësaj nate nuk i fshehin emocionet e daljes para publikut të tyre shkodran dhe mikpritjes që ai ditë jap për herë. Motivi ishte shumë i veçantë, që fliteshin për prindrit e këtyre artistëve, dashamirës, publikun e Shkodrës që e ka dashur artin e vërtet, muzikën e vërtet dhe por që tashmë nuk ndodhen këtu, gjersa jemi edhe në kuadër të Pashkëve. Kështu që rasti ishte shumë i veçantë, unë këndoja me kolegen time dhe një mikë shumë të dashur që është Mariana Leka, që ne ndajmë skenën bashkë, dhe pse jo sollim një nga veprat më impenjative që janë për soprano dhe mezzosoprano, që është Stabat Materi. Është një vepër e plotë që solistët mendojnë mirë për ta bërë. Neve patëm një premier tonën të përbashkët këtu në teatrin e Shkodrës. Shpresojmë të na sjellë fat. Kam marrë mas gati 20 vjeç me bëj koncert Shkodër, nuk ka kanë mundësia më bëj përpara. Kam kënë vërtet shumë emocionum, edhe mund të thamë pas një lloj turpit, në thanë, edhe publiku nga ka prit jashtëzakonisht mirë, jo vetë mu, por edhe shokët e mi, edhe jam shumë i lumtur që sande, kam pasua për profesori. Si fal këtij burrit, arti i vokal në Shkodër ka lulzuar për vite me radhë. Publiku shoqëtan, publiku jon, që s'kena pas kur dyshimin më të vogël, e vetëm dyshim është na kena shumë më lënë maksimumin e mundshëm në këtë rast. Besoj që kena impenju me edhe me kohën shumë shkurt që kena pas në dispozicione, se kena ardhur ditën e hanë mas dite, vetëm dje kena bërë prova, dhe sot ka kënë koncerti, me gjatë, besoj që njerëzit me çfarë po takoj janë knaqë. Aktiviteti në fjalë erdhi me mbështetjen e veçantë të Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës dhe vetë ministrit Edmond Hagjenasto, Teatrit Migjeni dhe Media Partner TV1 Channel. Së shpeti ky koncert do të vijë ekskluzivisht në ekranin ton për të gjithë teleshikuesit.